Mirë se vini në zoni i fshatit. Sot do të ndalojmë në zemër të maleve të Mitrovicës, në shalën e Bajgorës. Shala Bajgorës është një trevë që shtrihet në luginën e Ibrit dhe Llapit rreth malit Kopaonik. Emri i shalës së Bajgorës vjen nga fisi Shal dhe fshati qendror Bajgor, i cili është territorialisht vendbanimi më i madh në këtë trevë. Bajgora me rrethin karakterizohet si një mozaik dhe vegetacion natyror. E njohur për bukurinë natyrore dhe bujarinë e njerëzve, Bajgora ka qenë ndër shekuj vatër e traditës dhe jetës malësore. Le të dëgjojmë së bashku zonin e Bajgorës, i cili është krenaria e Mitrovicës. Në verilindje të Mitrovicës, atje ku malet fillojnë të ngrihen në heshtje drejt qiellit, shtrihet Bajgora. Një fshat që ruan brenda vetes qetësinë e botës së lashtë. Bajgora është një nga fshatrat më karakteristike të trevës së Mitrovicës, i vendosur në shpatet e shalës së Bajgorës, aty ku fillon të ndjehet freskia e maleve dhe hapësira në plaja të gjelbra. Qysh në hyrje të fshatit, vizitori e kupton se këtu natyra ka një peshë të veçantë. Rrugët e saj dredhojnë mes shtëpive të vjetra, ndërsa era që zbret nga shala e Bajgorës sjell aromën e livadheve të gjera dhe luleve malore. Bajgora njihet për pamjen e saj mbreslënse. Në çdo anë shfaqen majat e larta të malit, ndërto edhe maja e Gushtericës dhe Kopaonikut, që qëndrohen si rojtare të heshtër të fshatit. Këtu natyra ka një ritëm tjetër. Përrejnë të rrjedhin të pastër dhe tingulli i këmbanave të bagëtive shpesh është e vetmja muzikë që dëgjohet nëpër lugina. Ajo që e bën Bajgorën të veçantë është lidhja e fortë e banorëve me tokën dhe traditat. Këtu bujësia dhe begëtëria nuk janë vetëm mënyrë jetese, por pjesë e identitetit. Në bisedat e tyre gjen histori të vjetra, të trashëguara brez pas brezi, që flasin për qëndresë, punë të palodhur dhe dashuri për vendlindjen. Bajgora është një vend që e ndjen, e jeton dhe e kujton. Një copë natyre e pastër e ruajtur me dashuri, ku çdo rrugë e çdo shpat ka një histori për të treguar. Bajgora është një vend ku e kaluara ende jeton krah për krah me të tashmen. Një copë e çmuar e shalës së Bajgorës që mbetet në kujtesë të çdo vizitori. Në majat e larta të Bajgorës, aty ku era ka sunduar gjithmonë forcën dhe lirinë e saj, sot ngrihet një peizazh i ri, parku i mullinëve të erës. Si gjigant të bardhë që shtrin krahët drejt qiellit, turbinat rrotullojnë mbi kodra, duke dhënë fshatit një pamje moderne, por që sërish i përket natyrës së këtij vendi. Kur ngjitesh drejt parkut, rruga të shpihen në një botë tjetër. E kaltra e qiellit përzihet me të bardhën e mullinëve dhe me gjelbrimin e kodrave. Era e njohur prej shekujsh si shoqja më besnike e kësaj ane, tashmë merr një rol të ri. Ajo shndërrohet në energji, në jetë, në dritë. Parku nuk është vetëm një projekt energjetik. Është një pikë takimi mes natyrës dhe teknologjisë. Një dëshmi se si një fshat malor mund të bëhet pjesë e ardhmes. Në ditët me diell, turbinat vezullojnë në rrezet e arta, ndërsa në mbrëmje, siluetat e tyre krijojnë një pamje mistike mbi horizont. Në heshtje ata rrotullohen pa ndalur, duke krijuar një ritëm të lehtë që shoqëron çdo hap të vizitorit. Parku i mullinëve të erës në Bajgorë sot është bërë simbol i energjisë së re, i zhvillimit dhe i shikimit përpara. Në këtë fshat ku dikur mbizotronte vetëm heshtja dhe blegëtoria, sot era sjell jo vetëm freski, por edhe një të ardhme të qëndrueshme. Çdo kush që e viziton largohet me ndjenjen e veçantë, se këtu mes këtyre kodrave, natyra dhe njeriu kanë gjetur një mënyrë për të bashkëtuar në harmoni.
Baci afër meje është Medi Musa, banor I fshatit Bajgor, që sot do të na tregoj më shumë për historinë e Bajgorës. Bac, si e kupton? Mirë se kënjor, mas pari, ju përshëndes shumë. Faleminderit. Bajgora u konë përpora ka pos, kështu, po mendoj që u konë ma ofër në konë mes veti kështu, se jo që me to po ma fukarllah po konë, po në konë ma të ofër në konë me veti e kemi desha që shojnë ma shumë. Sëd, jo që me to po sëd ke lufte, shkoj, kojna këthy për I lufte që tu, dëne që s'kna pas vallaj thuj se gjatë s'na kalon shkohë këtu. Po me gjithë ato kadal, orë puna deri këtu, edhe kemi hyjdis punë ka dorë si lëmi Allah mirë bëllë. Këtu për para I morë me blektëri, me dhenë, me lëp, me kual, kanë pas për para, se këna pas shehin largë, shkëshim ngarkuet, e ngarkëshim kalin këtu, shkëshim një nalë me diçka kështu që duke me që me shi diçka, anë për me bo rezervim në buks. Po me gjithë ato, e këna mojt atëherë. Po të udha në ka, udha këtë s'ka pas për para, udha që u konë me dept. Se s'kna pas, udha u konë pa ma, u dërke me shkua konë, dimën, ftaft. Mashin dimnat e fort për para që nuk mush me marrë me men, ka pas din 4 metra bërë. Din 4 metra bërë. Muj me të garantua me jetë, me kolin në shdirgë, veç s'ka pas në gjehen, besa që s'ka pas në gjehen dhe I Mitrovic, sa are kemi ngarkua, kemi shkarkua që jetë kemi bërë. Qas bërë e mohë që konë. Po vullneti gjithë tëna I përfshin. Edhe shkojshim mashim mjëllë, u këthejshim këtu, se këtu ka të unë rëzhoni nuk e dini kusht. Atje rëzhona I bëshin ka 3-4 kanoqe, të I shkojshin dhe shpia. Se që ashtu konë largësie madhe me kual. Dhe qysh kanë hijë ka të herë, nuk mu është me marrë me men, po me gjë ato që tash, atje nuk jenë mitë, asë një I bemi krejtë ndalë. Krejtë ndalë, jenë shkjep. Por shihërë kështu, dërë Mitrovic, dërë Prishtinë, dërë Vushtrerë, po dijeve në tash veç e kanë shua krejtë katunin, mu është me shkua dhe atje, se dhe atje është e shtu me në asfalt, që jenë ndalë haku e futrave. Edhe është e shtu me ua dhe atje, po me gjë ato që zida kështu s'ko. Sëd, këtu apet një ndorë këtu me gjithë ato, një ndorë për shumë për këtuhit, se perspektiv s'na pas kërë në këty për I lufte këtu, s'na pas perspektiv qatë, as ka pas, veç kur ka pas kërën e vetë, ka mujtë me ronë shehër se, s'ke mujtë me ronë shehër se këna pas me qka se kërë këty për I lufte, zibidin e kumë. S'keni pas kur gja? Se që pasha zëvët e sen, po hajt, kadar, erdhen deri këtu. Gjonë, qajk një pas, I kam pa marrë shkijet, fije këtu, krejt, këtu qka është Bajgora dhe Barja, I kanë marrë fije, I kanë marrë shkijet, I kanë quë pësht, në shirë, dhe kanë marrë, dhe kanë në shehër, veç I kemi, nëre që një kemi gjithë veç, pe 20 cupave. Po me gjithë ato që, së është interesant, po gjinja në shkue. Këtu, tash me gjithë ato që, tash, elhamdulillah për Allah, tash është mirë, me tana. Me tana është mirë. Këtu veç, rruga u dëmtua shumë, po me gjithë ato që janë të ndreq, po so vanojnë tash nuk e di se janë të ndreq. Pena thonë që janë të arë për kënej, e këtu gjonë I mojnë dhe, janë, shkajnë konë do, janë këtu një, me ta boha sa prafarsisht, një 10 vetë janë që I mojnë uniformën e luve, dikush I ka 70, dikush 50, dikush 40, dikush 20, veç, jo si kërë përpara që kemi po zho, po tash është ma pak. Bas, a mund është me në të regu fshati Bajgor nga e ka për jardjen? Si është formu fshati Bajgor? Se që janë shaljan, e di. Veç po të ka dhe këtu, na 5 jemi, e ardhëm, adin për atje, për Shqipënje kim na për ardhëm të, apo këpëton? E 5 thirëm. Qysh nga mes fshati Bajgor këtu, ato nuk pasha zëvëtën, vajstrajse s'di. Nuk e di. Ko gjatë dhe vjetë I kam, po me gjë ato që kështu, së më përra rasti me edhe pasha zëvët e kush,
këtu aspim edhe në shkollë, ku na konë aspim pësu, sa vetë për kërë, nuk të karo me në gjumë si pasha zote, nuk më karo me ngu kështu, me hun, ka bajgurë, pse ka me të emni. Se tash po i një nda shota kështu, që e vetët, që ka me të emni këtu. Po me gjë ato, djetarë nuk jam për bajgurë, valo, heja, veç muj me trajt aty se s'di. Cilat janë disa nga familjet më të vjetra të Bajgorës? Më të parat, më të hershmet, më të vjetra të Bajgorës. Nga sa lagje përbohet fshati Bajgorë? Musa 1, Istrefi 2, Pejzullahu 3, Uka 4, Ibishi 5, Mehmeti 6, Salihu 7, Muja 8, që të 8 vetë janë këtu në Bajgorë, 8 fshatë, adhe në këtu që janë katumlet kështu, që të janë 8. Bac, çfarë kujtimesh ma në mend nga Bajgora? Disa kujtime të bukura që ke kalu ti fëmijërinë tonë, gjatë jetës tonë këtu në Bajgorë? Për para kemi shumë knatësi. Edhe pse na kom fukrallak, kemi shumë knatësi. Me punë, mas pari, kur kem kësit, me kës dëre, e di s'ka kun ajo. Me kës dëre kem kësit, u bëjshim ka 20-30, madhe ishe mej, po se me dhonë kushe diçka. Aty ajo, të këtë të mbedhe, ato kur së pjeket. Se u kon knatësi këtu. Po me gjë ato si feminici na kon në shkollë na kon, po edhe dashim me gjonë. Që do kje fush kon. Apo kupton? O është jetë atje bjeshk. Atje jenë 3 katune. Që Bajgora, Kasanulli, Seloci, Rona, Kotra. Që u bashkojshim, u të bëjshim atje me gjonë, dhe se 5 pjesë jenë kon, po me gjë ato që na mëjshim u të buhe. Edhe aty e di që ato se harrej kurën e kurës, se luajshim edhe në kështu. Luajshim rosas, a dhe qka e rosat? Po. Me gurë. Po. E luajshim aty, edhe qatë knatësi e di që u konë, pa e zvje më kurë. E këtu së dje që me tomë, një krahazu atë kuhën, me të sëdet valloje, me sen mi tuk, sen ota me ditë kje nuk banë. Jena largu shumë. Ta që me tomë, po me vlo, si me vloje, edhe a fleta, veç zotje bo farë këtu, ka luajt puna pej luft e kështu, nej shumë. Përsa i përket parkut mullin vetirës, të flutrave që i thënë jo, a ka pas ndikim në ekonominë e fshatit Bajgorë? Jo, se kështu, jo që me tonë, po këtu e sen, për me tuk, që me, jo në, po nuk mund këtu me thonë, kur kush që e kanë qartë objektin, ja e kanë qartë qëtësin, ja. Këtu veç i kanë donë jeshi edhe ma shumë. A ka ndiku kjo për turizëm? A ka njerëz që vinë për shembull vizitu për qef për turizëm, se Bajgora ofron shumë bukuri natyrore, shumë atrakcion? E vërtet është. A ka potencial për turizëm për fshati Bajgorë? Ko fshati Bajgorë. Se besa pash ishin duke u ndërtu edhe disa vila. Po. Janë përfundim e sipër. Po ti nuk je konë një për Kavaqizet, aty u mbush plot, se kanë shkuar popullata kanë shkuar thuje se krejt. Po tash janë tu punu aty. Një natë këtu me flet kushton 70 euro. Një natë me flet në villë, nëse këti që kanë marrua këtu, kushton 70 euro. Cilat janë disa nga figurat më të shuara të fshatit Bajgorë, që kanë dhënë kontribut për këtë fshat dhe kanë dalë nga fshati Bajgorë? Pa i valloj aty, jo që me tonë më s'poj me dallu, kërkon se besën e Zotë po tepi, ato tonë në munu këtu. Nuk mëj me dallu kështu, me thonë, finon festiv, ku konja, edhe në kështu, po, mëj me ta thonë një. Para lufte kam fjallin. Apo thuj që ashtu para lufte. Para lufte, u konë Halil Velia. Apo njën, ajo u konë drejtër në Trepqe, u konë drejtër i Kosova Transit, ajo u konë Modja, e Bajgorës, e Barës, vëdhe pejt e ura si licë, e përpjet, ajo konë Modja ka të mënit marë. Kush i ka shku në derë, rahmet shpirti pas e ka ndru jetë. Kush i ka shku në derë, ato ajo i ka punësu e marë. E këtu për luft që mëj me thonë edhe për para që u konë, se për mas në këtë luft që nga konë,
këta në konë marë ushtëria, po me gjithë ato që Çfarë kontributi ka dhënë fshati Bajgor në luftën e fundit të Kosovës? Fshatit Bajgor këto ka dhënë kontribut se i kanë dhënë 8 shkija atëherë. Në luftë 8 shkija i kanë dhënë në bare, e shkollën e kanë dhënë 9 tënd, apo kupton? Që aty na kanë gjoftë Serbia për ushtri tonë që jemi shtet. Se e kanë gjoftë ushtrinë tonë, se theshin, nuk janë ushtri, theshin po muj me thonë që si që na kanë quajt ata si çoban. Po peqin tonë ata, dënë që aty na kanë njoftë, i kanë shuar ata tonë, edhe i kanë shuar, me kanë shuar edhe tonë. Cilat janë disa nga traditat dhe zakonet që ruan akoma fshati Bajgor? Që dallon prej fshatrave tjera për rreth. Vallohi me thonë drejtën, une lisin e baj që një kuët gatë, këtu në Bajgor me plis nuk ka asë një i vetë me jam une. Apo këpëtën? Jo penarës në altë, ja pe shtërdarje diçka. Po e ka bajt baba plisin rrah me shpirti pas, babe babdysh e kanë bajt, edhe jesh me tonë për pej që e këm qitë në krye, peja ditë që e këm qitë në krye, këm ble mu se këm hjek, edhe nuk e hjek kur. Këtu në Bajgor i vetë me jam une. Me ples. Po valloj se s'ka tjerë. Në bare janë da. Apo këpëtan? Në bare janë da. Por në Bajgor asë njësësh. I vetë me jam une. A shuhet Bajgora për nej kong popullore të veçantë, që janë tipike e Bajgorës? Janë da... Jeni edhe malsur. Po, janë da që janë vra ushtëria këtu, apo këpëtan? Janë vra të rritë, po e kënën një është i Ashlanit, është një këngëtar, ato e di që e kënën këtu për Bajgor 2 kongë janë Bajgorës. Edhe është i atina djarit Mic, që u vra e kone i ri, ai vëllaj se di që ka pas 6-17 vjetë s'ka pas më shumë. E u vra, kongë atina sëd egziston. Bas, kush ka qenë për ju momenti më i keq i jetës tuaj në Bajgor? Edhe momenti më i bukur. E kje fjallën para lufte, a mas lufte. Kur do që ka ndodhë, ndash para lufte, ndash mas lufte. Valloj, besën të të adhon, këtu para lufte ka janë konda fukare këtu që nuk mësh një marrë me men. Apo këpëtën? Po me gjithë ato, ata plesin dek, po tash, këta djetjen med, këta i kanë punë të mirë. Pa një pej lufte kështu, kënjëna i kanë punë të mirë, kanë punue. Po me gjithë ato që atëherë kanë punue, po në punë, s'ka mujtë me him punë shtetit, e për këtu, për me marë kom, për këtu, që Katunin Bajgor këtu, mos me pa pas përse t'ju këtu konë shumë mjetë e zëshme. Shumë mjetë e zëshme. Se edhe për marë në Bajgor rruga te kërë e vështirë. Tana, rruga i po tana. Kur s'ka rrugë, s'ka kur gjë. Kur ka rrugë, dëne që i kje tana. Se, qene rrugë, mos me shku ka duesh. Që s'ka rrugë, je i dekt vallaj. Çfarë i mungon sot Bajgorës? Me çfarë vështirësish haset fshati Bajgor? Fshati Bajgor këtu i mungon, se na kemi ujë këtu bëll. Po e pash, po desha të pyes pak më mrapa për pjesën e ujit. A ka ndiku komuna, a ka ndihmu komuna diçka në fshatin Bajgor? Çka ka dhënë i lëvizë rrafshë 25 vite, kur këtu së mundu kush e komune me bo diçka si e na shkue, si e kajt, si e kajt. Këtu janë nisën me shtu dhe rrugë, apo këpëton, janë nisën me shtu dhe rrugë këtu këtë kathuneve, po i ka non gjysë. Gjysë i ka non, kur që veç u nisë edhe u me gjysë. Edhe... A ka qendër shëndetësore fshati? Ka? Qendër shëndetësore. Ku me marrë ndihmat mjekësore, a ka këto në fshat? Jo. Ku i marrë ndihmat mjekësore? Mitrovic. Mitrovic. Veç Mitrovic. Se na të ka mut Mitrovic jem, si ka Shanolli, si Bajgora, si Selas, si Rxon, si
Borja këtu, kretë këta në një komunë Mitrovic. Veç Mitrovic këtu nuk ka pas as para lufte, as mas lufte. As sot. Jo, as sot vallohi. Jo, pasha zotin, veç i sholla, adin sholla këtu kënena, në ashtë të ndreqet se tek tjerti sot vallohia. E përsa i përket shkollave? Shkollave këtu njën konë 280 nxënës. 300. Sot as 30 janë. As 30 janë. A ka një shkollë ekzistente? Mësusa ko, ma shumë ko mësusa se nxënësa. Gati. Po me gjitha to, vallohi e kanë shue veni këtë, jenë shkue, pse, si s'ka duhe, s'ka pos, perspektiv s'ka pos këtu. Edhe, ju ka duhe mirë shue, një në ra pësht, edhe ra lufta, e kërkuen ka pak pësht, atje tanë që dikush, edhe mo nuk jenë gjitë heq. Nuk jenë gjitë. Nuk jenë gjitë. E pash këtë pjesën e bërimit ujt, nga vjen ky uj? Kjo ku shpia këtu, a vjeshe? Bi shpi që aty, men herë ka burimin kë. Ka burimin. E ka burimin aty. Me gjitha to, na kem që kjo pjesë e ju në këtu, që ka je më hadha musa. Që ka je më hadha musa, kemi uj bëllë. Po është, me vështërsi kanë uj. Se, s'ka vallohi. Këtu për me mbush uj, a vinë vetëm banorët e fshatit Bajgor, apo edhe fshatat për rreth? Ja, këtu fshatit Bajgor, këtu radhat e këtu vinë se, jo këtu vinë o në mund Kosovës. A në mund Kosovës? Pe Shqipnije vinë që tu marin uj. Marin uj. Pasha zote, po. Mosh madhe mu i bidon, ta marrë me vete. Me emër zotet që tash vallohi. Ta qojnë Tiranë. Vallohi që tash me emër zotet, që kune, një kune dhe 2 Tiranës këtu. Apo këpëton? Pe Shqipnije erdhen këtu, edhe thave duhen tha për shef, po me gjë ato, ja dhash 2 bidona ujt, tash, këshire ujt e Kosovës, çfarë ujsh është? Pse vinë prej anës, qa ka të mirë të ky uj? Ky uj është shërues. Për lukth, për gurë, edhe kështu mjepi është shumë i shëndetshëm. Këta e keni private, për në private të ujen, do më hajnë në veni Ja, në të këtu në kemë këta. Ashtë në të këtu ujen, okej. Po, rinia e fshatit Bajgor. Sa rini ka ngellë në fshatin Bajgor sot? Shumë pak. Shumë pak. Shumë pak. Kanë migruar, Mitrovice jashtë shtetit. Nëse po tepi, janë dalë krejt jashtë. Ku të këshirë këtu, 1, 2, 3 nuk gjonë ma shumë. 1, 2, 3. Ma shumë nuk gjonë. Asën familje. Pse pritin shkue, jenë metë, qka e na metë na pleqi të kërgjë. Ska kërgjë vallohi. Veç i sholla këtu kënina. Se dëktirti sët gjë, dëktirti sët dhe s'ka mund sen s'ka. Vallohi. A keni mendu në herë me lëshu fshatin Bajgor? Une, personalisht për veti po të thëmë, kurën e kurës asë ka mendue, asë bashku me një kur, asë kur se lëshej. E me ka jetën këto? Pos me të lumin zë. Gruem ka dek që gati me të 15 shkurt i bën 4 vjetë, thik ka vetën rënoj këtu. Mini kom jashtë, 6 kom 3 qika e 3 djemë, 3 kom në Gjermani, 3 kom në Finland, 2 kom në Gjermani. 1 qike kom këtu, ajo vjen, ja për jo vjen këtu, jo teshat e jo shpia, ja nena kënina veç, edhe ajo mos me konë, këtu për një njëri që është vetën duhet më furë. Se s'ki me kom jeshel gujnë, mas pari. Tani bukun, qërëbë, i riu bënë qmës, e i vjetë s'mut me bo kërgjë. Jesh me to pas këto nuk e kom provu kur as thmi, e qëta shëm plesni, po vallohi provova. Po me gjë ato që shrej gjallë duhet më mënue. E kom një vaqë të, tu a i shkaj ha buk tash, se na vdike buka pe tuneli. Ne e bishim bukun që të, edhe ty, jo që konshtajt e ja njëna kënina, ne kam pru rafsh mëj me të garantua me jetë që 23 vjetë ne kam pru bukun që të, që tash ne ka nalë. Ne ka nalë bukun, e kam shirë furën atje, me kanë marë në qafë, e tash po duhet me hungër bukë të vlohu atje. Se këtu une, edhe jem sakat, kërë s'kam. Si më si është kërë, je sakat, s'ka kurgjë. Se me pos kërën shko njëri, shirë mërë bukë edhe, këthejet. Po me gjë ato që, jo Allah e sa shtia heqë. Ju në rinjën tuaj qa keni pas punu? Kur ke qenë njëri, qa ke punu? Ju punë në zveçan në shkritore.
Fitore. 9 vjetë e gjysë kem punu aty, te në ka qitë shkohu. Unë në ka qitë shkohu, mu kemi ne që të, ka 70 euro i marshim social, që as penzi, me që atu edin, kemi rënue, e sot ka dorë zotin, sot do hujdis, mirë është. I ma ka 192 euro i marë penzi, edhe mu i që të qka bëhet veç, nuk o keq, mirë shumë. Këtu më kajt zgudzojmë, se nuk o kuha për më kajt. Ne ka qua Allah e këtu edhe, mirë shumë. Qa dy kështë thonë diçka brezave të ri? Rinis. Rinis, tash po të thëmë një. Këto, peqin e ka qua zëtë ati ku është në falë Albinin këtu, dhe në pasha zëtën, jëm me thonë po, edhe për rini, edhe për pesni, edhe për tonë, ne ka qua i lumë një allatë, lumë në për zëtën, ne ka për këtu, ja kom në qitë që kënë dritë, ja bo, miri, vetë një morë kënëpin më furë, se s'ka kërgjë, që 25 vite, ku është këtu konë, nuk është me vetë, me thonë që i këni punë, të këni punë, ju gazetarët po, rënëfshi, se vallohi, po një konë këtu, po gazetarën konë, jo vesti, po ata në konë shumë e shumë, edhe vina, dhe qpesher, se kështu pe ju hëtsis tuën, që në konë, pasha zëtë i kohë. Kur së orë këtu me thonë, a je gjallë, a je deka, që i keni punë të heqë, s'ka ku gjë bëjtyne, s'ka posë ku gjë bëjtyne zati heqë. E këj po, këj Albini që orë pasha zëtë që më ka pas shkrit, që këj viziton, edhe këta që kanë hup gjënë, ka i viziton edhe këta gjallët që janë, edhe ma i mëtë që, i mëtë këmë të Allahe që këj kom je qitë, Kosova, ndrit kom je qitë, kom më bo Amerikë. Amerikë kom më bo. A u gëzove për zjedhet Mitrovic? Pasha rizën dhe zëtë të bëndë. Vallohi, nga që po të me kom desh, për bëndë veç, nuk ka dhëk, sikur më pas gjallë baba. Pasha zëtë, por se qërë është jetë na i hajtë fejktuajt. Mitrovic o konë, gjysa Mitrovic o konë e blakume, e i shkjeve. Por desh që zëtë në me e që e Allahe këtu, se këtu ki mund më bërë lufta e dytë. Bac, a ki një porosi për krejt shqiptarët? Për krejt shqiptarët e kom porosin, i përshëndes tonë, Allahi i qitë në rrugë të hojrit tonë, e i shala zëtë i një mëtë gjithë kujna me kodret vetë, se e për i një vallohi pakin metë. Shumë pakin metë këto. Për i një u shku e jashtë krejt. Këtu Kosovë u shprasë shumë. Qa ki me thonë? I shala këthehen. I shala këthehen. Me njëhëm të albim kurtit, rënëft, e këft, se kjo është matur i Kosovës, kjo është baba i Kosovës, me to s'ka heqë, në këtë, në kërkua, këtë bëtë njëri maturës nuk gjonë. Këtu në ka që i lumë i Allah. Bac, faleminderit shumë. Edhe për te faleminderit shumë, e Allah e ruajt që një donë, e falem këtu, një qka din. Faleminderit. Ishim... Shumë përshëndes. Faleminderit. Shumë përshëndes, shumë. Po, Allah, hëtë më. Më se ne parë. Më se ne parë. Që në bërë gjithë në sobër, gjithësjus marë. Faleminderit. Dhe që ka marë në aty të përshëndes shumë, ka lërë mirë.
Gjaku juaj, simboli i qëndresës, i sakrificës, i flejimit, atë dheu t'i solli rrezet e lirisë, të dritës e të shpëtimit. Ju u bë yje të pashuar të përjetësisë e u ngritet në pjedestalin më të lartë të shqiptarisë. Brigada 141 me Huka ishte një nga formacionet më të rëndësishme të luftës çlirimtare të Kosovës për zonën operative Shala Bajgorës. Brigada mban emrin me Huka, i cili ishte luftëtari që u bë simbol dhe inspirim për banorët e fshatit Bajgorë në atë ditë të errët ta lufte. E sot ndodhemi pranë memorialit të dëshmorëve të fshatit Bajgorë, të cilët dhanë jetën dhe gjakun për lirinë që Kosova gëzon sot. E kështu përfundon udhëtimi ynë në Bajgorë. Sot pam nga afër jetën malësore, punën e palodhur, bukurinë natyrore dhe rrënjët e thella të banorëve lidhur me këtë vend të mrekullueshëm. Faleminderit që ishit me ne në zonën e fshatit. Deri në episodin e ardhshëm, ju uroj shëndet dhe çdo të mirë me një rikthim të shpejtë në zemrën e fshatrave tona.